Përshëndetje të dashur miq të emisionit Familja Ime, po takohemi prapë edhe këtë vikend me emisionin me mysafirët tanë me temat që ne shqellojmë çdo të shtunë dhe diel në 10:50. Sot do të flasim për themelimin e qendrës për kujdesin ditor nga SOS Fshatrat në komunën e Ferizajt, se çfarë shërbime ofrohet në bashkëpunim me këndër është themeluar kjo qendër, kush mund të përfitojë, si mund të përfitojnë e shumë detaje tjera rreth kësaj qendre të hapur në Ferizaj do të flasim me mysafirët tanë që për sot janë Bekim Ademi, drejtori i drejtorisë për shëndetësi dhe mirëqenie sociale në komunën e Ferizajt, Petri Sopjani, sociolog dhe ekspert i projektit për të drejta sociale për grupet e rrezikuara në Agjencionin Gjerman për Bashkëpunim Ndërkombëtar GIZ dhe Albana Zogu Morina, përfaqësuese e SOS Fshatrave në Prishtinë, në Kosovë, në këtë rast e cila do të na njoftojë më shumë për qendrën më të re në komunën e Ferizajt. Padyshim nuk mungojnë edhe materiale që përgatisin kolegët Majlin, Dallapashtica dhe Agnesa Ademi. Por fillimisht është koha për rubrikën tonë të rregull të këshillave, e cila hap emisionin Familja Ime. Të nderuar miq të emisionit Familja Ime, sot në kuadër të rubrikës Këshilla do të flasim për rëndësinë e edukimit seksual në mirëqenien, mirëfunksionimin dhe mbrojtjen e fëmijëve me sindromën Down. Edukimi seksual është një temë shumë e gjerë me përmasa biologjike, psikologjike, sociale dhe kulturore. Pra është procesi i zhvillimit të natyrës njerëzore. Pikat më të rëndësishme të tij janë përcjellja e informacioneve në mënyrë korrekte, të kuptueshme dhe në kohë të duhur. Pikat më të rëndësishme të tij janë përcjellja e informacioneve të mënyrë korrekte në mënyrë. Pikat më të rëndësishme të tij janë përcjellja e informacioneve në mënyrë korrekte, të kuptueshme dhe në mënyrë të duhur. Andaj, edhe për prindërit e fëmijëve me sindromin Down, është shumë e rëndësishme për të edukohen për këtë pjesë. Andaj, edhe për prindërit e fëmijëve është shumë e rëndësishme që të edukohen për këtë pjesë. Ju si prind mund të filloni me emërtimin e saktë të organeve intime. Është e rëndësishme që për fëmijët me sindromin Down të mësojnë saktë terminologjinë për emrat e organeve intime. Sot për ju do të tregoj disa shembuj ku do të shihni si bëhen përfitimet e njohjes së emrave të saktë të pjesëve të trupit, si për shembull, trajnimi i tualetit, higjiena personale dhe kujdesi, ndryshimet fizike gjatë adoleshencës. Në literaturën profesionale, fëmijët që njohin emrat e duhur të pjesëve të organeve intime kanë më shumë gjas që ata raportojnë drejt çdo incidenti dhe ngacmimi që ata përjetojnë. Shumë familje mund të jenë të shqetësuar për këtë, dhe kjo është një arsye pse është e mjaft motivuese për ju që të mësoni fëmijën tuaj rreth trupit të tij. Kur mësoni pjesët e trupit, organet e fëmijës tuaj, është e nevojshme që të shtoni edhe emrat e organeve intime. Kur flisni për organet e dukshme, si për shembull syni, hunda, buzët, atëherë duhet të shpjegoni se kemi edhe organet intime në trupin tonë dhe ato janë të mbuluara me rroba të brendshme. Mundësia e mirë për edukim është koha e shfrytzuar kur fëmia bën dush ose duke i veshur brendshmet. Atëherë është momenti duhur kur ju duhet të mësoni dhe pyetni për emrat e organeve intime. Është edhe një praktik tjetër që mund të përdorni fotot anatomike ose lodrave anatomike njerëzore, ku dukshëm do të ndihmonte për të mësuarit. Përveç kësaj, kur fëmijët tuaj mësojnë organet, është një mundësi shumë e mirë që të mësojnë edhe dallimin në mes të gjinive femër mashkull. Nëse keni dy fëmijë me gjini të ndryshme në shtëpinë tuaj, atëherë është momenti i duhur kur të mësojnë dallimet trupore në mënyrë natyrale. Kështu që ata do të mësojnë dallimin midis trupit mashkullor dhe femror. Pasi ata që mësojnë gjitha këto, është një mundësi shumë e mirë për të kaluar në trajnimin për tualet. Edhe për këtë pjesë janë disa hapa që duhet të ndiqni. Kur fëmia hyn në banjo, duhet të mësoni atë që gjithmonë të mbyllin derën, sepse kur mbyllet dera, ai duhet të vedisohet që banjo është vendi intim për te.
Mësojeni se nëse ka nevojë, ai mund të kërkojë ndihmë për të tjerëve, prej të tjerëve, por nëse ndihma nuk është e nevojshme, atëherë duhet të mësoj të qëndroj vetëm. Në të njëjtën kohë, mësojeni edhe në ambientet jashtë shtëpisë, ku në rast në gjendet ndonjë kafen ose në qendra tregtare, se si mund të gjenë lehtë tualetin. Në të njëjtën kohë, mësojeni edhe në ambientet të jashtë shtëpisë, ku në rast se gjendet në një kafen ose qendra tregtare, se si mund të gjenë të lehtë në banjo. Për këtë mund të bëni duke mësuar logot e banjove dhe dallimin e tyre. Kjo ishte këshilla ime për sot, shpresoj që të ndiqni këto sugjerime. Miru pafshim! E kemi parë rubrikën tonë të këshillave, ndërkohë paralajmërova në fillim të emisionit që do të flasim për një qendër e cila me siguri që do të sjellë përfitime të mëdha dhe do të ketë për çka të flasim gjithmonë të mirë të qytetarëve të komunës së Ferizajt, ashtu siç edhe e paralajmërova në fillim, e cila është mirëpritur shumë, njëjtë si ka funksion të mirë dhe ka ngrit shumë kauza të mëdha edhe në kryeqytet, duke dalë ndihmë sidomos fëmijëve në nevojë. Qendra SOS Fshati në Prishtinë njëjtin funksion do ta ketë edhe në Ferizaj, por për të flasur më shumë pikërisht për misionin, qëllimin, kategorinë, statistikat dhe çdo gjë tjetër i kemi të ftuarit që do na sqarojnë më shumë. Mirë se erdhët në studio. Faleminderit shumë për kohën që keni gjetë. Është Albana disa të herë që kemi në studio dhe do të fillojmë pikërisht me juve, jo për shkak që je vetëm mysafire femër, por që një ide e tillë me siguri do të mirëpritet edhe në komuna tjera që është më se ardhur dhe fatkeqësisht po e them që kemi nevojë shumë për qendra të tilla dhe për profesionalizëm të tillë të kemi në çdo komunë siç është SOS Fshati. Ferizaj, pse në Ferizaj e keni me siguri marrë statistika dhe e keni parë si shumë të nevojshme? Si që edhe din shikust po dhe ju si mikpritës kësaj radhe, ne si SOS Fshati fëmijëve kemi tashmë në Prishtinë, Fushkosovë dhe Graçanic ofrojmë shërbime për cilat janë në funksion të mirëqenie sociale për fëmijët dhe familjet dhe para disa viteve ne kemi bërë një analizë të situatës së fëmijëve dhe nga ajo analizë kishte dalë që Ferizaj është një nga komunat cilat e kanë nevojshme që të kenë një shërbim një shërbim social për fëmijët që janë të marginalizuar apo në rrezik. Dhe natyrisht më pas me bashkëpunimin edhe të partnerëve tanë GIZ në këtë rast dhe komunën e Ferizajt, ne kemi gjetë edhe një gjuhë të përbashkët dhe kemi rishikuar edhe një herë nevojat e Ferizajt dhe si rezultat i këtij bashkëpunimi kemi vendosur që kjo qendër të jetë fillimisht në Ferizaj e pastaj do të shohim se sa do të ketë mundësi për vende tjera. Ajo që do doja të sqaroja, meqense se sa herë që flitet për SOS Fshatin e fëmijëve, kuptohet kujdesi direkt alternativ cilin ne ofrojmë. Në këtë rast në Ferizaj nuk bëhet fjalë për kujdesin alternativ, bëhet fjalë për ofrimin e shërbimeve sociale për fëmijët në gjendje rruge apo dhe fëmijë tjerë të cilët janë të marginalizuar, duke mos lënë anash edhe familjet e tyre në gjithësisht prindrit apo kujdestarët ligjor të tyre. Po, është gjithmonë e mirëseardhur bashkëpunimi e këtë rast GIZ për gjithë ata shikues të cilët pak kanë njohuri për GIZ, patjetër që do donim të njoftohemi fillimisht, por kjo çka keni bërë, gjithë ky investime që keni bërë në Ferizaj, me të vërtetë edhe në cilësinë e qytetarit e vlerësojmë shumë sepse për investime të tilla të duhura në vendin e duhur, në kohën e duhur jemi shumë të nevojshme. Por e thash jo të gjithë kanë pas rastin është ta më ndëgju për GIZ. GIZ është një projekt shumë i madh që nuk është ky vetëm përfitim që kemi si shoqëri. Të bëjmë një njoftim shkurt fillimisht, pastaj të ndalemi te ky investimi i SOS Fshatit në Ferizaj. Faleminderit për ftesën edhe mundësinë që të shpalosim këtë aktivitet dhe programin dhe projektet specifike të organizatës. Në fakt, qeveria gjermane përmes agjencionit gjerman për bashkëpunim ndërkombëtar, që e njohin si GIZ, ka disa programe të ndryshme dhe projekte që implementon në Kosovë dhe në rajon. Një për projekteve që ndëlidhet me në fushën e problematikave sociale është edhe projekti për grupet e marginalizuara, pra drejtat sociale për grupet e marginalizuara. Një projekt që tani është në vitin e 4 të implementimit dhe ka
disa intervenime që ka marrë në disa komuna të Kosovës, përfshi këtu dhe komunën e Ferizajit. Në fakt, ky projekt ka disa synime që tenton të realizojnë. Në radhë të parë, tenton që të ngrit kapacitetet profesionale dhe të zgjeroj shërbimet për të drejtat sociale, në veçanti në fushën e mirëqenies sociale, shëndetësisë, arsimit, në komunat që kemi pilotu këtë projekt, ku përfshihet dhe komuna e Prishtinës, pra Ferizaj, Gjilani, Prizreni, Drinasi dhe Rishtazi kemi kyç dhe komunën e Mitrovicës. Këtu shërbimet të ndryshme që ofrohen në nivelin komunal, me intervenimet që bën projekti, duke ofru trajnimet të ndryshme dhe duke ofru qasje moderne, metodologji moderne në planifikimin social dhe metodologjinë e ofrimit shërbimeve, kemi arrit që ndrojmë paka shumë qasjen e shërbimeve sociale që aktualisht ofrohen në këto komuna. Gjithashtu, projekti ka dhe një segment të vetëdijsimit të vetë zyrtarëve që ofrojnë këto shërbime, pra duke i informu me qasje moderne, me metodologji moderne, gjithashtu duke tentu që të arrijmë tek personat që ka nevojë për këto shërbime, dhe jo që çdo herë janë të njoftuar për shërbimet ekzistuese dhe nuk kanë qasje apo informacion të këto shërbime, pra është një farë forme të vetëdijsimit edhe të grupeve në nevojë dhe fuqizimit të tyre që të kërkojnë këto shërbime që niveli komunal ka në dispozicion. Një segment tjetër që kisha dashur me përmend është gjithashtu që përmes projektit ne tentojmë që të shoqërojmë edhe aspektin e financimit të shërbimeve të ndryshme në nivel komunal, duke gjetë edhe forma alternative të financimit. Këtu vetëm i përmend disa janë aspektet e bizneseve sociale, të përgjithësisë korporatave, përgjithësisë sociale të korporatave, promovimi punës vullnetare e kështu me radhë. Harrova me cek në fillim që ky është një projekt rajonal, pra nuk implementohet vetëm në Kosovë, implementohet dhe në shtetet të rajonit, në 5 shtete këtu të rajonit, dhe një segment shumë i rëndësishëm prapë në kuadër projektit është bashkëpunimi ndërshtetror dhe ndërkomunal, duke nda përvojat e mira të shteteve të ndryshme dhe praktikat që implementohen. Në këtë kuadër, pra në këto sfera që është edhe formimi i qendrës që sapo u prezentua nga partneri ynë SOS Fshatrat e Kosovës, pra është një iniciativë që kemi planifiku tash një vit, sepse ka kërku me të vërtet analiza paraprake edhe identifikimin e një prej komunave që ka nevojë, po njëkohësisht që edhe ka gatishmëri që t'jetë pjesë e këtij procesi. Fatmirësisht kemi gjetë këtë interesim dhe këtë bashkëpunim edhe me komunën e Ferizajit, dhe ky trekantësh i partneritetit ka rezultu me të vërtet me një qendër që tash sa kohë ka fillu me funksionu, dhe po besoj që në të ardhmen do të arrijë rezultatet e pritshme. Është një ish gjimnaz, një ish shkollë e vjetër që ka qenë jashtë përdorimit, që keni qenë i gatshëm ta ofroni për shërbim, dhe ky bashkëpunimi juaj tregon që me siguri keni qenë edhe shumë të informuar për nevojat e komunës tuaj, dhe kjo ka qenë e mirë të ardhur. Fillimisht ju falenderoj për ftesën e vë. Përshëndetje për gjithë pranishmit, sa i përket projektit në fjalë, unë e falenderoj Gizin Gjerman për investimin, SOS Fshatin për projektin, komuna Ferizaj si komunë regionale ku gravitojnë edhe qytetet tjera më të vogla, si që Shtimja, Kaçaniku, Eleshani, një pjesë e komunës së Vitis. Mendoj që ka pas nevojë edhe për një qendër tillë, jo vetëm në këtë sektor, por edhe nevojat janë edhe për çështje tjera sociale, mirë po për një projekt tillë kanë qenë jashtëzakonisht të nevojshme. Është e vërtetë që gjimnazi në komunën tonë ka qenë një objekt i cili u shfrytëzoi disa kohë nga ojës që të ndryshme, ndërsa me nënshkrimin e kësaj marrëveshje me Gizin dhe SOS Fshatin kemi arritur që ata adaptojmë për nevojat e kësaj kategorie.
mendojmë që duke ditë edhe numrin e qytetarët Ferizaj, që është një numër për nga mallësia i treti nga numri i banorëve që ka, mendoj që ka qenë jashtëzakonisht e nevojshme. Një punë të mirë e ka bën qendra për punë sociale dhe oje që tjera mirë, por për kategorinë fjalë nuk kemi pas një projekt tillë dhe kjo ka qenë jashtëzakonisht e nevojshme dhe shpresojmë që SPOK-u ta del në ndihmë neve si komunë dhe qytetarëve në përgjithësi për trajtimin e kësaj çështje. Albana, me siguri deri më tani stafi është trajnuar dhe i kanë marrë gjithat punën shembull që e bani edhe në Prishtinë edhe në vende tjera kudo që funksiononi, dhe me siguri tashmë i keni përcaktuar apo i keni identifikuar grupet, fëmijët, familjet. A ka filluar të funksionojë ashtu siç i keni pas pritshmëritë e juja? Në fakt, pjesë e programeve tona ose procedurave të burimeve njerëzore, zakonisht kurdo që ne marrim staf të ri, kemi edhe një fazë të orientimit për stafin, kështu që stafi ynë tashmë i ka kaluar ato fazat dhe të dhënat e fundit që ne kemi nga Ferizaj është se këtë javë veç se është arrit numri 20 i fëmijëve. Ky numër pritet që të arrijë deri në 35 fëmijë cilë do të përfitojnë nga kjo qendër, dhe përveç numrit 20 të fëmijëve kemi edhe 7 familje, në fakti kemi 15 prindër, meqense një nga familjet është një e re e cilë motra e madhe në fakt kujdeset për fëmijë tjerë. Kështu që tashmë veç kanë grupet e para në bashkëpunim edhe me qendrën për punë sociale në Ferizaj, mirë po edhe me shkollat dhe departamentin e arsimit, ata kanë referu raste tek qendrat, punonjësit tanë kanë dalë, kanë vizitu familje direkt në shtëpit apo edhe fëmijët në rrugë, kudo që kanë qenë, në mënyrë që të shohin nëse ata me të vërtet kanë nevojë të marrin shërbime të brenda asaj qendre, dhe tashmë veç është fillu puna, është herë të flasim për rezultatet, meqense është veç fillimi i projektit, mirë po ne shpresojmë që do të ndikojmë pozitivisht në jetën e atyre fëmijëve, por edhe të rinjve të cilët janë përfitues të kësaj qendre dhe do të ndryshojmë jetën e tyre për të mirë. Natyrisht shikues janë kuriozitar me pa edhe me ditë saktësisht për çka ne po flasim, ne duke pas gjithmonë kujdes të shtuar tek fshehja e identitetit edhe ruajtja e secilit identitet, sepse është privatësia e secilit që duhet kemi kujdes. Megjithatë kemi sjellur një shembull se si duhet funksionojë dhe se si po funksionon atje. Majlinda ka pas fat me qenë. Qendra është ende, domethënë në fillim në havat e saj të parë, ne kemi parë që ato po punohet shumë mjaftueshëm nga stafi që janë në mënyrë profesionale, domethënë që po përgatitet për këta fëmijë, kemi pasur se cilat aktivitete po bëhen aty, çka po punohet me ata fëmijë, kështu që edhe shikuesit kanë mundësi me pa se për çka po flasim na deri tani në emision, kështu që shkojmë storyn. Qendra e kujdesit ditor mbështet fëmijët dhe familjet në rrezik përmes ofrimit të shërbimeve të kujdesit ditor psikosocial dhe edukativ për përmirësimin e mirëqenies së jetës së fëmijëve dhe integrimin e tyre në shoqëri. Qendra jonë ofron shërbime për fëmijët cilët kanë probleme me ligjin, fëmijët cilët janë në situatë rruge, fëmijët cilët kanë vështirësi në mësimdhënie, dhe fëmijët cilët paraqesin probleme të natyrave të ndryshme dhe që janë prej problemeve të ndryshimeve të jetësore. Sa i përket shërbimeve, këtu në qendër aktualisht janë duke marrë shërbime një numër prej 20 fëmijëve, cilët janë të nevojave të ndryshme dhe të moshave të ndryshme. Ku sa i përket orarit të shërbimeve cilat ofrohen, për këta fëmijë orari është të koordinuar në atë mënyrë që për disa fëmijë cilët janë të përfshirë edhe në aktivitete të tjera, atëherë të mos neglizhohen aktivitetet e tjera. Orari në cilën ofrohen shërbime të kësaj qendre përfshin çdo ditë pune prej orës 8 deri në ora 4. Me një përkushtim të madh nga stafi i qendrës, fëmijët dhe prindrit mund të marrin shërbime të ndryshme në të mirën e tyre. Përmes stafit psikopedagogik ofrohen shërbime dhe aktivitetet të cilat përfshin aktivitetet stimuluese për mësimdhënie, vlerësime psikologjike, seanca individuale dhe grupore psikologjike, seanca pedagogjike dhe edukative, po ashtu edhe aktivitetet të tjera cilat përfshin edukimin dhe kreativitetin dhe artimin e fëmijëve.
Ajo që Evelin theksohet dhe që si shërbim në shtesë i qendrës janë edhe shërbimet për prind, cilët përmes stafit ofrojnë këshillime dhe mbështetje për prind cilët dëshirojnë të marrin shërbime në këtë qendër. Me siguri ka dhe banorë të ta shikus të cilët nga regioni apo pjesë të Ferizajt po na shohin dhe ndoshta po ndëgjojnë për hir të parë për këtë qendër, me siguri gjithë ata që njohin dikë apo dhe ata vetë cilët kanë nevojë për ndonjë shërbim në këtë qendër, që janë shërbime të shumta dhe përfituese gjithmonë, duke cekur që janë falas edhe që me të vërtetë i nevojiten secilës komunë. E përmendë pak më herët që po ndalim patjetër tek projekti SOS-it, edhe që është një shembull i mirë që po e potencoj që është i nevojshëm komuna tjera, dhe me siguri Geze ka të qartë këta që është e nevojshme edhe në komuna tjera investime të tilla. Si keni parashikimet e juaja dhe pritshmëri momente që keni vendosme për këtë projekt, me siguri keni ditë edhe fokuset e juaja se çka dëshironi me pas sukses këtu? Në fakt, projekti ka një qasje shumë specifike duke identifiku në ratë parë zbrastësirat, themi ashtu, apo nevojat imediate, vakumet e mundshme që kanë të bëjnë me grupet më të cenuara në nevojë. Kjo është bë me disa iniciativa, një prej tyre është edhe hulumtimet e shumta që ne i kemi realizuar në kuadër projektit me angazhimin e ekspertëve dhe agjencioneve vendore, duke i shiqu nevojat e grupeve që unë këtu kam dy themi raporte apo studime. Këto janë realizu në kuadër të komunës së Prishtinës. Njeri ka të bëj për qasjen e persona me aftësi të kufizuar në institucionet komunale, në qasshmërinë e tyre fizike. Pra është bën një studim i cili ka përfshi dhe ekspert të urbanistikës, arkitektë, kështu me radhë. Në më tonë është identifiku aspekti i qasjes fizike të persona me aftësi të kufizuar, dhe si studim mandej ka gjetë zbatueshmëri dhe aplikueshmëri nga zyrtarët komunal, duke apliku do të thotë ndryshimin e disa projekteve që të ngritet qasja e persona me aftësi të kufizuar në këto institucione. Një studim tjetër që kemi bërë gjithashtu, e që ndërlidhet konkretisht me qendrën në Ferizaj, është gjithashtu hulumtimi për fëmijët në situatë rruge. Një studim tjetër që është realizu me fokus në Prishtinën, po problematika pak a shumë është e ngjajshme në të gjitha komunat e Prishtinës. Pra shohim shumë shpesh fëmijë që gjenden në rrugë, qoftë duke kërku limosh, qoftë në semaforët e qyteteve duke pastru... Kryer do një shërbim që prapë kërkon limosh? Pra ka fëmijë që ndoshta nuk ka një përkujdesje të duhur prindore dhe ballafaqohen me rrezikshmëri të ndryshme që mund gjejnë në rrugë. Studimi tregon që ka një numër të fëmijëve që frekuentojnë kryesisht kryeqendrat e Kosovës, dhe që vinë nga lokalitete dhe vendet të ndryshme. Është një numër që vinë gjithashtu nga Shqipëria, vinë një numër nga komunat përreth Prishtinës, në Ferizaj gjithashtu kemi një frekuentim të madh dhe jo rastësisht është zgjedhur si një prej komunave që ka nevojë të targetohet me këtë intervenim. Fatkeqësisht duhet të them kështu se si qendër mirë që është hapë, se nevojat janë, po fatkeqësisht po them sepse kjo tregon që edhe problematika sociale e disa familjeve dhe fëmijëve të atyre familjeve kërkojnë një qasje pak më gjithëpërfshirëse dhe më fokusuar duke reduktu problematikën që këto familje kanë. Përfshi aty papunësinë, problemet të ndryshme sociale që ndërlidhen me varfërinë këtyre familjeve, dhe që rezultojnë mandej me një
problematik që reflektohet tek fëmijët, fillon me braktisjen e shkollimit, fillon me frekuentimin më shpesh në rrugë dhe ka rrezikshmëri të ndryshme të cilat mundet me u ballafaqu. Dhe kjo qendër do të tenton mukët që të minimizoj këto forma të rrezikut, që të punoj direkt me fëmijët, por dhe me familjet e këtyre fëmijëve. Unë e ceka në fillim që projekti ka një synim, një tendencë që të tregoj apo të bartë disa përvoja të mira nga shteteve më të zhvilluara për një qasje më proaktive të punës sociale ndaj fëmijëve dhe familjeve në nevojë, pra mos tjetë një qasje statike ku pritet që klienti të vijë tek shërbimet, po që shërbimet ndonjëherë duhet t'i ofrohen klientit, pra që t'jetë klienti në qendër dhe që të identifikohen problemet në komunitet. Kështu që edhe punëtorët e qendrës, që do të kenë një bashkëpunim shumë të ngushtë me institucionet komunale, pra nuk është një qendër që do të funksionojë kështu e pavarur, absolutisht jo, ne do të funksionojnë në partneritet të ngushtë, këtë rast me qendër punë sociale dhe shërbime tjera komunale, pra do të ketë një partneritet dhe do të tentojmë që të jemi më afër komunitetit dhe personave në nevojë. Me siguri në këtë hulumtimet zakonisht janë shumë nevojshme për të përballur saktësisht në mënyrë reale me realitetin që ndodh. Për shembull, një ndër pikat që qenë këtu edhe që pata rastin gjatë bisedës me nga 72 të intervistuar, thuhet 45 fëmijë bëjnë punë të ndryshme për të mbajtur veten apo edhe familjen, jo gjithmonë për të kërkuar lëmosh që janë të detyruar, por edhe nga që kanë kushte sociale të vështira apo janë të varfër, kështu thuhet në një ndër pikat që qenë këtu në hulumtim. Por ky hulumtim me siguri GIZ e përdor edhe për të nxjerrë produktivitetin pastaj nga këto ku qalojmë si komunë, si shtet. A keni menduar ndonjë plan veprimtarie tjetër për të ulur këtë rast? Në fakt, qasja e projektit tenton mukët që të bartë përvojat e mira, praktikat e mira, që realizohen në komunat të ndryshme, po edhe në shtetet të rajonit, dhe ato të replikohen apo të përsëriten prapë në ndonjë komunë tjetër. Kjo është, do me thonë, metodologjia implementimit të këtij projekti. Të gjeturat në këtë raport janë vetëm për komunën. Në Prishtinës, po reflektojnë paka shumë situatën si stash edhe në komunat tjera. Fëmijët në situatë rruge, apo që janë të involvuar në ndonjë formë të punës, duhet që të shiqojmë faktorët, shkaktarët pse kanë sjellë një fëmijë në situatë të tillë dhe t'i targetojmë në burimin e vetë problemet dhe të faktorëve që kanë nxit këtë situatë. Ne kot punojmë me fëmijën, ndoshta që të vetëdijsojmë dhe ta tërheqim përkohësisht nga rruga apo ndonjë punë rrezikshme dhe e rëndë që mund të dëmtonte shëndetin dhe mirëqenien e përgjithshme të atij fëmijët, nëse nuk targetojmë faktorët që kanë sjellë një situatë të tillë. Dhe këtu kërkon një qasje multidisciplinare, një bashkëpunim ndërinstitucional. Duhet me cek në veçanti përfshirjen dhe të shoqërisë civile dhe të OJQ-ve që janë të përgatitura profesionalisht dhe kanë kapacitete që të jenë partner me institucione tjera në arritjen e personave në nevojë. Këtu po du me potencu prapë partnerin ton SOS Fshatrat e Kosovës që ka një përvojë shumë vjeçare të punës me fëmijët në nevojë. Dhe kjo qasje multidisciplinare do të sjellë rezultate. Unë kisha me veçu vetëm një aspekt që ka qenë prapë pjesë fillestare e projektit, ka qenë aspekti i ashtu quajtur i planifikimit social. Ku ne bashkërisht me zyrtarët komunal kemi elaboru një sistem të identifikimit të nevojave sociale në komunat përkatëse, duke bërë një analizë të thellë, duke identifiku pikat që duhet të adresohen, që janë imediate, grupet më të cënuara, resurset ekzistuese, aspektet, analizat demografike, gjitha ato që ne mund të arrijmë në një planifikim dhe si të resurseve njerëzore, si të institucioneve ekzistuese, si të financave në dispozicion, në mënyrë që ato të arrijnë një efikasitet
optimal në realizimin e të drejtave sociale për grupet në nevojë. Dhe tash kjo metodologji e punës e planifikimit social po zbatohet në gjitha këto komunat ku ne kemi dhënë këtë metodologji. Pra është një përvojë që është sjell edhe nga disa qasje të shtetit gjerman, ku kemi realizuar disa vizita studimore, ku kemi dërguar zyrtarët komunal në trajnime të ndryshme ku kanë marrë konkretisht njohuri për metodologjinë e këtij planifikimi, dhe ky planifikim tani është bërë një rutinë në komunat ku ne kemi projektin, dhe vërtet sjell një mundësi shumë më të mirë të shfrytëzimit të resurseve ekzistuese në mënyrë optimale për të realizuar drejtat sociale të atyre qytetarëve. Kjo ndikon gjithashtu edhe në planifikimin buxhetor, sepse nëse kemi një plan të qartë të nevojave, të resurseve, ne atëherë mundemi që në fakt këtë rast komuna dhe drejtoritë përkatëse munden shumë lehtë me planifikuar edhe aspektin buxhetor. Tani sigurisht janë edhe disa iniciativa të reja në aspektin e planifikimit buxhetor kur ka të bëjë me aspektin e mirëqenies sociale, dhe shpresojmë që ato do të aplikohen në vitet në vijim dhe do të ketë një efikasitet shumë më të madh në shërbimet sociale, në përgjithësi në nivelin komunal. Një lehtësim për këtë që përmendet është edhe që po punohet shumë edhe nga drejtoria, pak më herët prapa Kamiram na treguat që janë diku mbi 20 raste të cilët kanë praktikisur shkollën dhe identifikimi këtyre është shumë i rëndësishëm për investuesit në këtë rast kur mendojnë projektet tyre. Pikërisht qeveria komunale është jashtëzakonisht e interesuar për këtë çështje për arsye se janë jashtëzakonisht të rëndësishme. Siç jeni të informuar më herët, mbi 20 nxënës të komunitetit Ashkali kanë braktisur shkollën dhe ne i kemi, përmes drejtorisë së komuniteteve, kemi kërku që ato raste të referohen tek qendra për fëmijët e marginalizuar dhe këto raste të trajtohen. Po unë mendoj që nuk duhet trajtohen vetëm këta nxënës, po duhet të punohet edhe me prindërit e tyre, për arsye se jashtëzakonisht roli i prindërve është kryesor në këto raste, për arsye se ne konsiderojmë që ndoshta edhe po të kishte qenë edhe kujdesi i prindërve, po edhe presioni i prindërve ndaj fëmijëve, nuk do të kishmi me ardhur tek kjo gjendje ku mu braktis shkolla. Se ne dimë se duke u braktis shkolla, ne vetëm po krijojmë probleme në shoqëni dhe ata fëmijë do ta kenë problem nesër kur të rriten të integrohen në shoqëni, të gjejnë vend punës apo edhe të shoqërizimin e tyre. Ne po ashtu kemi kërkuar edhe nga Centra për Punë Sociale që të bëjë listën gati dhe t'i referoj rastet në këtë qendër profesionale, për arsye se konsiderojmë që ka edhe raste të tjera të cilat kanë nevojë të shkojnë edhe të trajtohen në këtë qendër. Mendoj ne si qeveri komunale kemi shpreh gatishmërinë, jemi të gatshëm për të ndihmuar komunitetet në fjalë. Po ashtu po njoftoj që kemi bërë përpjekje gjatë kësaj jave do të bëjmë edhe thirrjen publike për OJQ të ndryshme të cilat të konkurrojnë me projektet e tyre dhe ne si qeverisje komunale t'i dalim në ndihmë në aspektin financiar dhe gjëra të tjera që të bëjmë më tepër për këtë kategori. Që qytetarët përfitojnë. Absolutisht, për arsye se nevojat janë jashtëzakonisht të mëdha në këtë shoqëni. Me rishikimin e buxhetit shpresojmë që në bashkëpunim edhe me kryetarin e komunës ta rrisim këtë buxhet, për arsye se mendoj që ka ardhur koha ku qytetarëve t'ju kthehet projektet në mirëqenien sociale, në shëndetësi, arsim edhe tiket nga projektet infrastrukturore, jo pse janë nevojshme, po mendoj që ma tepër është bën atë pjesë, ndërsa këtë pjesë është lënë pak masdore. Para se hajde Agnes. Ne vota edhe një pyetje për të qartësuar dhe për të qerësuar sa më shumë për gjithë ata që po na ndjekin, ti saktësojmë shërbimet që ofrohen edhe që mund t'i marrin këtë qendër. Po në këtë qendër realisht mund t'i marrin shërbimet sociale, po që nënkupton shërbimet e psikologut, punëtorit social si dhe pedagogut. Pra janë stafi ynë përveç udhëheqjes së projektit, e cila po ashtu
ka background social dhe do të punoj edhe ajo në këtë drejtim. Kemi shërbimin e psikologut, pra gjithë fëmijët cilët do të përfitojnë nga ky projekt, do të kenë mundësinë që të kenë këshillime të vazhdueshme të psikologut, punëtorit social, po edhe pedagogut. Dhe njëkohësisht do të punohet edhe me vetë prindrit e këtyre fëmijëve apo kujdestarët ligjor, sepse siç e përmenda tashmë, veç kemi një rast kur fëmijët janë pa prind dhe kujdestari ligjor është motra më e madhe e tyre, cila është e moshës 18 vjeçare, dhe natyrisht që ne do të ndërhyjmë dhe do të punojmë direkt edhe me kujdestarën e tyre. Dhe ashtu si që janë gjitha programet e SOS fshatrave të fëmijëve, edhe ky program ka qëllim parandalues mbi të gjitha, përveç punës direkte me fëmijët dhe familjet. Synim përfundimtar është që të parandalojmë edhe të përmirësojmë gjendjen dhe mirëqenien e fëmijëve në komunën e Ferizajt, natyrisht së bashku me partnerët tanë, në këtë rast GIZ dhe komunën e Ferizajt. Është ngrit në vedia e rëndësisë të këtyre shërbimeve në aspektin që të lajmërohen vetë këto raste, sepse e dim që në një mënyrë apo tjetër ka tentime të fshehjes rasteve, të identifikimit, sepse ndoshta ju përshtatet ashtu ose interesave të tyre personale, familjare. Unë mendoj që ngritja e vedijes duhet ende tek qytetarët, për arsye se ne kemi rastin për shembull kur qytetari i cili ka një fëmijë me tmeta fizike shkon me marr pensionin dhe thotë fëmia gjithsesi është i smur. Për çka? Për shkak të atij pensionit cilin e merr. Domethënë duhet ngritet kjo vedije që të bëhet më tepër nga shoqënia, që mos kërkohet që fëmia të jetë domosdoshmë i smur për shkak të një pensioni në fjalë apo një mbështetje financiare. Vedia duhet ngritet, po mendoj që përpos komunës duhet një rol të veçantë ta luajë edhe pjesë të organizatat jo qeveritare, të cilat duhet të bëjnë më tepër sensibilizimin e qytetarëve, edhe ata të cilët tentojnë të mshevin ti orientojnë këta fëmijë në adresën e duhur. Mendoj që qendra për punë sociale do të luajnë rolin e vet, për arsye se rastet për herë të parë shkojnë aty dhe referohen dhe pastaj mendoj që kjo qendër duhet edhe ti referoj tek organizata në fjalë. Thash edhe drejtoritë të tjera janë të gatshme me bëni gjë të tillë. Kemi pas takim me drejtorin e komunitetit, që është nga radhat e komunitetit, dhe nën kryetarin e komunës që është por nga ky komunitet, dhe kemi kërkuar nga ta që këta fëmijë që po praktisin shkollën apo edhe punojnë punë të rënda që janë ka shumë, jo vetëm nga komuniteti, po edhe nga pjesa tjetër, të referohen në qendrën përkatëse dhe prindit e tyre, për arsye se mendojmë që me rastin e edukimit të tyre edhe bëjmë risocializimin e tyre dhe kthimin e tyre në shoqëni aty ku e kanë edhe vendin. Po, Agnes. Tash merr drata fëmijë përderisa fal këtyre projekteve kaq të mira, ne shpresojmë që sa të pak do të ulet numri i fëmijëve të cilët i kemi në paruk në Kosovë. Ne kemi sjellë disa prej shembujve më të mirë që i kanë politikat më të mira pikërisht për lëmosh kërkuesit dhe si funksionojnë ato, e kuptojmë përmes historisë. Në pothuajse të gjitha vendet shohim kudo njerëz të cilët kërkojnë lëmosh, bëjmë punë në rrugë apo edhe gjejmë duke fjetur kudo. Njëri prej vendeve ku nëse vizitojmë nuk shohim diçka të tillë është Finlanda. Nga viti 2008, sipas një strategjie të pastrehëve, shteti ka për detyrë të sigurojë shtëpi për gjithë personat që nuk kanë një të tillë. Politikat shtetërore në bashkëpunim me OEQ kanë dalë të strehojnë pothuajse të gjithë personat që nuk kanë ku të planë. Në Australi janë mbi 1200 organizata të cilat merren me problemet e të pastrehëve dhe kësaj kategorie shoqërore i kushtohet shumë vëmendje, duke munduar të sigurojnë për ta punë e strehim. Në SBA, nga vitet 80, numri i personave të pastre është pothuajse gjithmonë në rritje. Por mënyra se si shtetet të ndryshme amerikane kanë zgjedhur ta trajtojnë këtë problematik është përmes klubeve të ndryshme në të cilat ata i ftojnë persona të marrin pjesë e t'ju ndihmojnë atyre fillimisht me punë, me qasin në shoqëri e edhe me strehim.
Ndërkëtë Suedia mbetet një prej vendeve që ofron kujdes të veçantë për të pastrehët. Komunët e kanë për obligim të strehojnë çdo person që nuk është shtëpi, ndërkohë nga buxheti shtetëror paguhet aftësimi profesional për personat që kanë nevojë. Më pas atyre u sigurohet një vend pune. Vetëm nëse ata nuk janë në gjendje të mirë shëndetësore, atëherë vazhdojnë të kenë asistencë sociale. Faleminderit shumë që jeni me Klan Kosovën, që jeni me Familja Ime, jemi në pjesën e fundit të emisionit ton. Një pjesë që ripotencuar disa herë është që do të sjellni edhe modele dhe fryma të vendeve të zhvilluara, të cilet do të ndihmojnë edhe tek ulja parandalimi apo edhe tek ndryshimi i gjendjes aktuale të këtij realiteti për cilin po flasim. Edhe pam edhe përmes stories së Agnesës që ka politika të mira të cilat mund të funksionojnë. Me siguri diçka të tillë, një frymë të tillë do të ndryshojë edhe tek ne. Giz, diçka të shpalos për ne nga kjo politik? Gjithsesi, qeveria gjermane përmes agjencionit për bashkëpunim ndërkombëtar, jo vetëm me këtë projekt, por edhe me shumë projekte tjera që implementon në Kosovë, tenton që të sjellë risi dhe modele të cilat mund gjejnë zbatueshmëri në kontekstin kosovar, në ngritjen e kapaciteteve të partnerëve me të cilët bashkëpunojmë, qoftë institucional, qoftë të shoqërisë civile, dhe çdo herë duke tentuar që mirëqenia e popullatës, e njerëzve, e grupeve që synojmë të përmirësohet. Në kontekstin e projektit për drejtat sociale të grupeve të marginalizuara, kisha me veçu establimin e të ashtu quajturave grupe që janë në nivel komunal, grupeve ndër drejtorish, pra ku marrin pjesë përfaqësues të drejtorive të ndryshme në grupe punuese që janë establu të përhershme. Pra, ne kemi arrit që marrëveshjet e bashkëpunimit që kemi lidhë me këto komunat ku bashkëpunojmë, që këto grupe punuese të jenë vazhdimisht në funksion të planifikimit dhe të identifikimit të grupeve të cënuara dhe gjetjen e formave më të përshtatshme për intervenimin në gjetjen e zgjedhjeve për këto grupe. Këto grupe punuese funksionojnë tash është viti i tretë dhe kanë një realizueshmëri themi të shumë qasjeve me punë edhe me shoqërinë civile. Pra këtu kemi arrit përveç që të ngritim nivelin e komunikimit, ndarjes së informacionit, rrjedhjes së informacionit mes drejtorive brenda komunës, kemi arrit gjithashtu që komuna dhe partnerët të shoqërisë civile të bashkëpunojnë ngushtë njëri me tjetrin dhe të sjellin iniciativa dhe projekte të reja që gjejnë zbatueshmëri drejt mirëqenies së qytetarëve në komunat përkatëse. Këto luajnë dhe rolin e vetëdijësimit që u përmend më herët në bisedë, që mendoj është jashtëzakonisht i rëndësishëm. Pra, duhet që edhe aspekti i vetëdijësimit, ndarjes së informacionit të jetë çdo herë prezent. Gjithashtu është shumë i rëndësishëm që informacionet të ndahen mes drejtorive dhe institucioneve në nivelin komunal dhe shoqërisë civile, sepse disa problematika sociale janë komplekse dhe kërkojnë një interakcion mes disa drejtorive dhe strukturave. Vetëm sa për të ilustruar një shembull, një fëmijë në situatë rruge, gjithsesi do të kërkoj intervenim edhe nga strukturat e mirëqenies sociale, edhe nga strukturat e arsimore, do të thotë që të reintegrohet në edukim. Shumë shpesh mund të ketë edhe problematika shëndetësore që kërkon një qasje në aspektin shëndetësor. Pra kërkon një interakcion dhe një qasje multidisciplinare për gjetjen e zgjedhjeve optimale për një rast me cilin merret ky grup punues dhe që gjen zgjedhje optimale.
Ne po shpresojmë që bashkëpunimin ta vazhdojmë në këtë frym të një bashkëpunimit ngusht me partnerët me cilët kemi tani më një përvojë disa vjeçare në rrugtimin tonë të përbashkët me metodologji të reja dhe me qasje pak më të reja që kemi tentu me i sjell në Kosovë. Është më rëndësi gjithashtu ceket se ndarja informacioneve dhe praktikave të mira mes komunave brenda Kosovës ka sjell gjithashtu një rezultat, sepse ka shumë praktika të mira në një komunë të caktuar që janë kopju, themi kështu, apo janë repliku në një komunë tjetër. Zyrtarët e këtyre komunave janë facilitu përmes projektit tonë që të bëjnë vizit të komuna tjetër, dhe kjo ka qenë gjithashtu edhe një iniciativë apo një segment që projekti jonë promovon bashkëpunimin ndërkomunal dhe ndërrajonal në ndarjen e praktikave. Edhe motivon të tjerë, të krijojnë ide kreative. Absolutisht. Këtu mandej kemi edhe një qasje të themi kështu, një lloj gare ku komunat garojnë njëna me tjetrën. Kjo është e mirë. Që në fakt sjell një qasje shumë pozitive. Nuk dëmtohet të kërkosh. Absolutisht jo. Ka vetëm përfitues. Jo, absolutisht jo, po kemi kështu një situatë ku vërtet ka tani një bashkëpunim ndërkomunal shumë më të mirë mes zyrtarëve komunal, po e ceki edhe po rrit theksoj edhe të shoqërisë civile, sepse ka një hapësirë shumë të veçantë në projektin tonë. Po? Ndeshta vetëm për ta plotësuar, ndoshta me ilustru dhe me një shembull, ky bashkëpunimin ndërkomunal që e kemi ne përmes drejtorive në fjalë, ndoshta edhe mund të hapemi edhe me shembull. Për shembull, drejtoria apo zyra për komunitete ka referuar raste që 20 fëmijë kanë lënë shkollën. Në bashkëpunim edhe me drejtorinë e arsimit kemi marrë në përfundim që këto raste për shembull të vinë dhe të referohen në organizatën fjalë dhe trajtohen. Pikërisht ky bashkëpunimi ndoshta edhe ka ardhur deri te identifikimi i rastit në fjalë. Besoj që kjo është një urlëse që ka ndihmuar edhe duhet të funksionojnë. E di që ka shumë çka për të shpjeguar, por është shumë rëndësishme që ata të cilët janë të interesuar dhe ka nevojë të mos mesin si pa kuptu këtë rëndësi të kësaj qendre. A ka, po e them kushtimisht, apo cilat janë kriteret që duhet përcjellur për të qenë pjesë e marrjes së shërbimeve në këtë qendër në Ferizaj? Deri tash u diskutu ky bashkëpunimi ndërsektorial, ta quja, dhe natyrisht që në rastet e para i kemi marrë në bashkëpunim, se është një zinxhir i bashkëpunimit të institucioneve aktuale, komunale në Ferizaj, po dhe organizatave tjera cilat veprojnë në komunën e Ferizajt, dhe të gjithë ata që dëshirojnë të marrin shërbimet tona, natyrisht që fillimisht mund të drejtohen në qendrat për punë sociale dhe ato më pas do t'i referojnë rastet tek ne, mirë po dhe mund të drejtohen direkt në qendrën për ditore për fëmijët e marginalizuar në Ferizaj. Është ish gjimnazi, ne diskutuam edhe më herët këtë dhe po besoj që gjithë ata që janë në komunën e Ferizajt e njohin si objekt dhe mund të referohen direkt aty, dhe më pas stafi ynë do të bëjë edhe ato vlerësimet e nevojshme se a mund të përfitojnë ata nga kjo qendër, pra bëhet fjalë për shërbime dhe jo diçka tjetër, dhe natyrisht nuk e diskutojmë as pak nëse janë fëmijë në gjendje rruge, apo edhe e shohin kemi fëmijën i cili fëmijët e tyre i ka në rrugë, atëherë natyrisht që edhe në këto raste mund t'i referojnë direkt tek ne, dhe ne do të punojmë, unë do të ndërlidhesh edhe me një pjesë tjetër të më projektit. Ne diskutuam sa është e rëndësishme vetëdijsimi i komunitetit dhe i shoqërisë, po njëkohësisht edhe vetë institucioneve, kështu që një pjesë e vogël e këtij projektit do të ketë një fushat avokuese lidhur me të drejtat e fëmijëve dhe shërbimet që mund të ofrohen në komunën e Ferizajt, gjithsesi në qendrën tonë, në mënyrë që të plotësohet i gjithë cikli i shërbimeve. Po, jeni të mërësardhur kur të doni me shpajlos fushatën, pse jo të jemi një pjesë e fushatës edhe ne, që të paktën të kontribuojmë, e dim që media është një ndër armët, po e them kushtimisht, e promovimit këtyre gjanave. Po, pa tjetër. Kështu komuna Ferizajt ka nxjerrë edhe rregullorën në Kuvendin Komunal që ka të bëjë me të drejtat e fëmijëve. Po. Domethënë, përpas kësaj kemi bërë përpjekje në organizatën Hendikos të bëjmë edhe planin e veprimit, strategjinë e veprimit për komunitetin që ka të bëjë me aftësitë të kufizuar, me personat që kanë me aftësitë të kufizuar.
Po ashtu një ndihmë madhe kemi bërë dhe me organizatat tjera, me cilat i kemi dhënë objektin, krymë shërbimet komunale, pagesat gjitha ato, vetëm që t'jemi sa më afër këtij komuniteti i cili është jashtëzakonisht në nevojë. Po, gjithë kjo punë mund të parandaloj, si që tha dhe Albana, ose edhe të ullë rastet, sepse nuk kam guximin me i thonë me i leminu, është pak vështirë dhe ndoshta herët, por do t'ishte shumë mirë. Faleminderit shumë për kohën, e di që ka edhe shumë çka tjetër me folë, por unë shpresoj që do të flasim për sukseset e kësaj qendre dhe patjetër për hapjen e qendrave të tilla në komuna tjera. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve miq që jeni gjithmonë me Familja Ime. Ju vazhdoni të na shkruani në Facebook Familja Ime Klan Kosova, aty marrim gjitha shqetësimet e juaja dhe patjetër tentojmë të shtjellojmë në studio me ekspert fushave të ndryshme. Deri në takimin tonë të ardhshëm, mirëmbëjtje.